Tung tung, përshëndetje nga unë ARDIT STAFA. Për momentin ndodhem në qytetin e bukur të Kumanovës, si dhe njëherit gjendëm në studion më të mirë të dëshmume në Republikën tonë në REDonPICTURES në Kumanovë. Do t'ju kisha sugjeruar që të vini dhe t'a vizitoni këtë studio sepse pa dyshim është më e mira dhe të fakti që unë jam këtu sigurisht që së shpejti do të ndodhë diçka. Prandaj, vizitojeni pa hezitim REDonPICTURES.